Uta Ibrahimi, Uta e maleve, qika e parë shqiptare që ka prekur majën e botës. Një nga femrat e para që është marrë dhe ka promovuar turizmin në Kosovë, një filantrop e cila eksperiencat e saj i ka shfrytëzuar për të inspiruar të tjerët. 8 marsin, si shumë femra të forta shqiptare, Uta thot se do ta festoj duke protestuar për më shumë të drejta dhe më shumë fuqi për femrat shqiptare. Me të drejtën, kur kom qene vogën, la 8 marsin gjithë e kena festu. Nështë përshkak që mungesës informacionit, këta dijon, për parazin që në mëre tjera tjera. Ndërkohë që me kalimin e viteve, edhe sidomos me ndodhit e shumë viteve në Kosovë, për vrasje e dhunime që i bon vajzave, unë edhe besoj edhe për vajzë tjera, për shumë kohë të këmarsin nuk e festojnë, në mirë po marshojnë. Unë e sot për planifikoj me dalë, e shashë dhe marshu, me e luftu ose me ngritë zanin për paparazin gjenore që bëhet në Kosovë. Fjalët dhe komentet negative nga një herë të zbrapsin, por shumë herë din të bëhen edhe motiv për të kërkuar më shumë nga vetja. Këtë na e dëshmon edhe Uta. Mas fidusja ka qenë ashta ngjitja në Everest, ose përgaditit për ngjitja në Everest, shkak se ta shumë këtheve shumë moti. Okay. Shkak se komentet e njerëzve që të mund kanë qenë, je vajzë nuk mundësh, është vështirë për ty, e tjera, tjera. Përveç asajna, edhe pas në gjitjes, ma ne ka pasur dhe plët komente. Vajzë pëse që ka që është tek. Mirë po, sa ma shumë punë që banë, ma ne komente dhe tila dubohën të parancishme, edhe ma ne tash bile edhe haroj që eksiston një qasi barriere. Veç në momentet kur ndëgjojnë për lojnë ose në për portale, për dhunën që ju po të vajzave. Më ndej këthena dhe kujtoj kohën të në shta filimit e para, dhe përsa unë normalisht kom pas në dhunë të saktume, po dhunë së qike normalisht e po. Na ka njerë arroj me full për njerës që nga mbështesin, se fokusohemi në shtate tjerat. Ka pas shumë njerës edhe jam te për falem dhe ruse, jo veç në gjitje në vëresmi, po në si cilën ekspedit prej viti 2017 dhe risat. Edhe jo veç në ekspedita, po në si cilën projekt, ka pas shumë njerës që nga mbështet. Është te për me rëndësi. Ke një koment një fjallë cilën e të motivon më shumë? Zakonisht, para çdo ekspedite, takimet që i bëj me njerës, ato të fundit, që ma pon bravo, munësh, ti munësh, dhe më thëmë janë kësi komente shumë shkurta, por momentet ma të vështira, si dhe mësë para majës, ku është mas, dhe më thëmë, shumë vështire dhe lodhja dhe në për ekspedita se kemi folë në dyja për të herë, dhe në krejtë procesin. Në ato momente, do më thonë, më kujtohën syte që aty në njerëzve edhe komentet e që aty në njerëzve edhe që ato janë, do më thonë, nuk duhet më kohën kush e diçka komenti, po komente shumë tjeshtë ati më nështë mja dalë, ose ta shkohën e fundit, si do mas publikimit livës në të amaleve, më shkrujnë print e fmive, ose më dërgojnë fotografi, ose më dërgojnë video prej fmive ty në këmëthojnë, edhe unë këtë mungu si Uta, Uta të mundësh, ose vizatime me malet edhe me Utën, dhe të krypë të bashk, është një farë pakete e njerëzve të mire dhe fjallëve të mira, edhe unë menoj që edhe kjo fakt më ka bëmë menu që sa pak në të me dojnë shumë, një fjallë mire njerëzve mundët me ta ndryshua dhe mirë. Një nga tiparet më të forta të femrave pa dyshim është lidhja që ato i bëjnë pasionit me profesionin. Një shkrirje të tillë ka bërë edhe Uta, duke krijuar kompaninë Butterfly Outdoor dhe fondacionin Utalaja. Po, fillimisht kom qenë sportiste, mandej jam shkollu për me menaxhu projekte, mandej me kalimin e viteve, me përvojën që kom fitu në Kosovë dhe jashtë Kosovës,
kur fjellu edhe me bo këngë vëmëtare dhe me qenë aktive dhe me përkausa të nërëshme. Fatmirësisht, krejt këto jëm unu lidh dhe jëm lidh shumë mirë për faktin që unë vazhde hala me unë gjithme për ekspedita në Himalajës. Mësë të foli më për këto në Kosovë dhe në venet afërsi. Vazhdoj me punu si guide malore, vazhdoj me punu në fundacionin në Kalaja dhe me bo projekte shumë interesante për fmi, për tri. Vazhdoj me bo projekte për vatazin gjimore, kështu që në nëjë që dhe i tashë e ndalë mirë. Edhepse shpesh është e pytja si vajzë ose si gru në Kosovë me shumë sfida edhe me shumë paragjukime. Mendoj që mu ka ta është një farë me thymë një herë me dritare, me depërtu aty edhe më ndej që qka tjetër ka shku ma letë, mirë po sot me si është të këmarsi, për reflektoj pak edhe për këtë eksperiencë temën, qysh që më gjetë edhe qysh kom depërtu si gru në Kosovë. Ska qenë asë një herë e letë. Në mes utës alpiniste, biznismene dhe punës të mrekullueshme që bën me fundacionin Uta Laja, cilën e kishë gjerë Uta? A, jo, nuk mojnë me i dalu, vëmëre nuk mojnë me i da asë njënën, këtu janë të qysh një farë pakete që lidhen shumë një njëna me tjetërën. Unë kisha qenë shumë egoiste nëse kisha shku me më gjithë në për ekspedita, edhe marë e më këthy me vazhdu jetën temë këtu edhe mësë me nda që atër me fmitë. Sot menaj qëllimi jam në gjithjes, nuk është veç unë më shku në përmaje, po është edhe unë më inspiru tri të Kosovës. Mun ka mungu një inspirim të tjil, edhe përse ku pas një farë një shtys, një pik motivu se prej dita mullës, e cila vitin 2011 më ka bështet edhe më ka shty në alpinizëm, ndërpo që menaj që mulloj më kone dhe njona për tyne, edhe në fakt prej kretë të viteve di që kom qenë plot herë për që kom motivu së dhe mas vajzat. Asnjëherë nuk duhet të mjaftohemi me atë që kemi, gjithmonë të kërkojmë më shumë nga vetja. Këtë gjë, Uta e bën në vazhdimësi. Kështu ajo me 3 prill, do të udhtoj për në Nepal për të vazhduar realizimin e ëndrrës së saj, që të pushtoj 14 majat më të larta në Himalaje. Në 3 prill, nisëm ekspeditën e radhës, halos është që i kom finalizu krejt planet e këti viti, përshka këse normal në varën prej fondeve, si që të morën në probleme me fonde. Jam fazën e fundit në shkrimit marveshjeve me disa kompani. Nisëm e 3 prill, po vazhdoj me njënën prej majeve 8.000 metra, qështë edhe dhe tash 7 veç kanë shku, më kanë mbetë edhe 7 për me kompletu projektin e 14 majeve. Edhe besoj si le... Cila do tjetë maja kësaj rrallë? Po planifikojmë më shku në Dalla Gjiri. Mandej prap me një mas asaj është kanë qenë gjunga, është një maja tjetër 8.000 metrë që dyja të janë Nepal. Mandej me u këthy, kam një 15 ditë pushim në shpe. Edhe mandej me vazhdu prap me 2 maja tjera në Pakistan. Që planë në është si jetë me tëntu me një gjithë ka të marë. Fest apo protest, sido që të jetë, urimet 8 marsi, sot dhe çdo ditë tjetër, ti festojmë të arriturat e grave, ta mbështesim njëra tjetrën dhe bashkë të luftojmë për një botë më të mirë, për gruan, kudo që është ajo.